Një nga problemet që nxori në patur meti 26 nëntori 2019 ishte rreziku nga depozitat e ujit që janë të vendosura në terracat e pallateve. Donse kanë kaluar më shumë se 4 vite nga fatkeqësia natyrore, numri i tyre në Durrës vijon të mbetet i lartë. Grupet e vlerësimit të dëmeve të tërmetit në terren në Sokoe përfshin edhe këtë problematik. Sipas tyre, rrezikoi struktura e pallateve pasi depozitat i japin një peshë të shtuar, por edhe i amortizojnë ato. Në përgjithësi, ndërtesat e para viteve 90 kanë gjetur këtë zgjidhje duke instaluar depozitat në terraca që nuk janë montuar në mënyrë profesionale dhe nuk janë të kolauduara. Nga ana tjetër, hekuri i holl në përbërjen e tyre është dëmtuar me kalimin e kohës duke mos parashtuar edhe rënjen. Megjithëse ka dy propozime konkrete të viteve 2017 dhe 2018 nga specialistë të fushës, mbi rrezikun që kanoset nga depozitat e ujit në terraca për familjet që jetojnë në këtë pallate, duke ofruar edhe zgjidhje konkrete, situata mbetet problematike. Për banorët e katëve të lartë, ato janë shndruar edhe në burime konflikti me familjarët e tjerë të këtyre pallateve që kundërshtojnë vendosjen e tyre mbi terraca. Përballë kësaj problematike, nuk është gjetur ende zgjidhja, duke lënë qytetarët të përballen vetë. Jo vetëm. Edhe në terracën e godinës së bashkisë mund të dallosh lehtësisht një depozit. Ironi e fatit,